shpjone. Propozimi i deputetës së partiz demokratike të Kosovës ga një musliu, që në sheshin Adem Jashari në krye qytetë të vendoset shtatorja komandantit legjendar, nuk parashiet në projektin e komunës për renovimin e sheshit. Kjo pasi që projekti i komunës së Prishtinës në bashkëpunim e demosin Zviceran, parashe vetëm sanimin e plakave dhe shkallëve projekti edhe ashtu në vete ka ngërtyr vetëm sanimin e plakave dhe, dhe gjelbrimin e hapsirave, por jo tjetërsimin e simbolive të cila gjende në, në sheshin atë një mjashari. Edhe apsirat publike, regullimi apsirave publike është në kompetencë të komunës e Prishtinës dhe si e til duhet të, të trajtuat ashtu. Jo, nuk kemi pas tje tërsem të simboljeve. Projekti ka parapar vetëm regullimin dhe sanimin e plakave dhe shkollve të cilat tash janë në gjendje shumë të keqe. E duke folur për vendosje në shtatoreve në krye qytet, Mulla Fazliu Bejta deklaroj se vendosja tyre bëhet pas kërkesave të marat të cilat më pas duhet të procedohen në kuvendin komunal dhe pasi të marim pëlqimin nga antarët e kuvendit, atëherë caktohet edhe lokacioni dërsa për këtë qështje të hënën ku vendi i Kosovës ka kryuar edhe një komision të veçant pës antarësh, në përbërjen e të cilit pos deputetve do të jenë dhe Ministri Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor Feridagani. Ata janë autorizuar që të vënë kontakte më autoritetet e komunës e Prishtinës, për të mësuar nga ta se qka konkretisht parashohen planin për renovimin e sheshit Adem Shari në Prishtinë. Tribuna Channel gjatë ditës kërkëj përgjigje edhe nga vetë kryetari i Komunës të Prishtinës, mirë po a i ka gjetur një mënyrë tjetër të deklarohet për këtë qështje. Ameti ka zgjedhur që të shkrua në profilin e ti në Facebook se kuvendi i Kosovës pa opozitën po diskuton për sheshin Adem Jashari, ky që si pas ti nuk është në kompetenës të tyre. Kuvendi i Kosovës pa opozitën po diskuton që njëzet minuta për sheshin Adem Jashari, po diskuton sende që nuk janë në kompetencë të tyre. As emri i sheshit e as si do të duke ai shesh nuk janë kompetencë e kuvendit, por e komunës e Prishtinës ka shkruar Ahmeti në Facebook.